pejgamberi Muhammed Aleyhisselam dhe me këte e mbyllë në xhami, edhe ishin falë sahabët shokëve, këshin falë namaz me gjemat. Duke me nduj që, tani më kjo është kulmi. Pejgamberi Aleyhisselam thot, po të këtheni kokën këtë derat xhamis, do shifni asisë se shikojate. Gjebraili e lajmëroj. Tha do hy këtë derat xhamis, nuk ka qenë namaz me gjemat me ne, që qenë të punu, tha do hy një besimtar tani, garante ka të gjenetit. Besimtari gjenetin e ka më të shtrejnë, Zoti e ka gjujtë adhim, gjohë madhështore. Dhe shikojnë njërin që ishte i thjeshtë farë. Të nesër me në njëjtë gjë, ai nga puna vitën ator, sa kishte marrë namazin. Tha pejgamberi, po ta kthemi kokën, ke dera do hyj xhenet li. Dhe ai mori peshë midis njerëzve në atë kohë, dhe njëri tha do shkoj ta vizitoj në shtëpi. Dhe bori pagloi, tha, kam bër një bisedë tashmën me babain, tha, dhe më tha që largohu nga shtëpia. Am pranoti shtëpinë tatë, i tha këtij që pejgamberi kishte thonë është në xhenet. Ai zemrën e madhe patjetër i tha, po s'është mirë që me babain filloi tuaj këshillu. Qëndroi 3 ditë në shtëpinë atij. Besimtarë si gjithë tjerët, shiko se ka në i gjotë veçanë që shjeka nga banorët e zhenitit, jo. Mas tre ditë është i tha, atë themi gjohë më s'ngeli atëri. Jo, tha, s'ka problem, tha, nuk jam zi me babajnë fare. Shkoj me babajnë më mirë zbohet, edhe u gëzuaj, në fakt. Po tha, dëgjova pejgamberi, Muhammed, a.s. Tre ditë rjesh, ne mërëshim namazin, thotë, do hyta një këdera, një person i cili e ka të sigur zhenitit. Shifshim ty, thot, me ato këpustë të tuaja, uj abdesit binte nga durët, edhe thash kush e ditë zhbon, që pash tre ditë, tha më falë që po të them, unë s'pash as gjotë veçantë, ato që bon ti i boj dhe unë. Unë për mu s'ka thonë pejgamberi, akoma që jam nga banorët e xhenetit. I tha ky me modesti, tha, unë ky jam. O Zot, si që i themi dhe ne, Zot falimderit shumë, që ti e mëshirues, je i mirë, edhe që do më qoke në xhenet, tha ky, po unë ky jam. Dhe e përsodit deri këtë dera. Selamu alekum, alekum selam. I logikësh. Hecja i shkojnë a 10 metra, i tha, andal, andal një minut të themi gjë. A i do të me hitë, kyta një gjenet liu, i tha, andal është i sekon, vetëm i fjali kam. I tha, kjo po më dhuj. Tha, urejtje. Smirë. Zili. Skam për askon. Kur shtrije më dargët për të fjedur, the e mos zotë, boja halal gjithë atyre që më kanë bokesh. A, kjo ngeli. Tha, kjo të ka që parë nesh. Kjo të ka që në gjenet. Sepse, pejgamberi Aleyhisselam ka thonë, e të kua ha huna, dhe voçmëria është këtu. Kështu mund të ishe sigur shepo, po patet smirë, e ke zvoglu vetën. Kështu bënë si i menqër i madhë, që fse ke zili dhe urejtje, e ke zvoglu vetën, nuk je i lumëtur, je hipokrit me vetën të ndërë.